Se ki qatë shumë qef me dojnë kamerëve, burë. Se kur kusëm ka qitë be dherin që tash, kështu ka marak mu bojnë i thamë shumë, kështu me kaldu që jam dikushe. Po njëhe ka ma jerë, njerës po dollin për nej... 600 euro rruga, për shembul. Po 600, bë hajt, po vi. A vjen sigurt? Po për 600 vi. Po që ajo është e shpis, që dhe me të bu punë të shpis. Po që ajo e shpis, unë. Po në morën që zënë asë bëk me të bu. Po ja, ja, se që ty del problem me babën, nuk del problem me... Ti ki me që u jetë me qikët vetë me babë. Po që të mjerë e ki? Pra në të isash me buhaj gore me vjehra toni që të kishë buhaj. Ajo, si që akomë unë atë pare. Kështë jetë du? Ha? A e ludhë? Ka pak, jo, a e ludhë. Pse ki qatë shumë qef me dojnë kamerëve, burë? Pse kur kësë më ka qitë be dherin që ta është? Pse? Pse, së di, së më ka vetë kësh. Pse ki qef me dojnë kamerët, regëm? Pse, kështu ka marak mu bojnë i thamë shumë, kështu me kaldu që jam dikushe. E kështu e te kaldëm? Orbër goshe! Që ka pojnë orbëri? Orbër shkën qëku. Qitha? Ka pak po pojnëj, kështu... Qa po pojnëj kaldëm? Izolim, kështu po baj për do kjerë. Izolan kjerë, do më thonë. Ai, pse baj bashkë ashtu, po ka pak me fitu do pare. Ka sa pare me fitën ditë, të regom? Ja, s'kaldzoj. Ja, po ti s'pështu dhe fam kaldzu mu sa pare me fitën ditë, to ke qelë bashkë më bu. Po, a, bare be far ditë e kam. Shajmo, ditë premte, sa buhen? Po, në nuk shkaj premte, në shkaj vitë qëtunë, në shkaj, ma adin kur kam vakt. E qëtunë, edhe kaldzu në ka sa pare i bërë. Po, bare be far ditë e onë. Sa ki bu mas shumë ti? Mas shumë ti, kur kum bon një ditë, 115 euro. Kosova? Jo, dhe, jo. Ku? Në Gjermani. A Gjermani jetë anë? Po. A tje ka pare, cilën e në Gjermani? A ofër Mannheimit. Okej. A ma mirë jetë anë Kosovë, në Gjermani, të regëm? Kështu në mund pëlqenë ma shumë Kosovë, se familjen e kam këtë. Okej. Në Gjermani pak si vebe po dukë na, e kur po vi këtu, kejt për një. Kejt për një. A tje a një në e kanë? I një, e shokët, po... Shokët, a ma si në Kosovë? Si në Kosovë sa? A i shorë me jetë në Kosovë, të regëm? Me punu në Kosovë, shumë kamarera, ishe orët. Ja. Pse? Pas e dhe qatë që në Kosovë? Po, që puno, ta kisha kry shkullë në Gjermani, kisha bo në esen, me mërë në i punë të mirë këtu, kisha orët. Po, njëhe kamarjer, njerës po dollin për nej... 600 euro rruga, për shembul. Po, 600, bë hajt, po vi. A vjen sigurt? Po, për 600 vi. Po, ti dush me menu, ekstra kanë shku, prim të me kanë dollin në Gjermani për një jetë matë mirë. Okay. Edhe për nëjë punë matë mirë. E, për që ata, hënes më këthuj, për Kosovë, o, kurse ta kanë nëjë punë të mirë. E, për që ata... Më thonë, ty atje përnën të zezën. E, ja, nuk përnën. A, du më thonë përnën shëtë të dykush. Po. Kur e kirit më martu, kalëzëm? Kur e kanë, se ta kom gjithë faltin e jetës. Tregëm, a ke qefë me martë Kosovës? Atë huj një, kalëzëm. Qysh, a... Jo shqiptare, më kon, a shqiptare, tregëm. Ja, ja, kësha pas qef shqiptare, se adin kështu o ma mirë, se kam qef që dhe thmit e me dikura me full shqip. A, halat, halat. Edhe që ashtu, përshë, me pasu në nëjë Gjermonk, pala mësojnë shqip, edhe me mësu shqip, ta na grujëm për tisket pëse për mësojnë shqip, përshë, ta ma mirë e kam një shqiptarë. Tregom, a ko atje për shambull shqiptarë që i kanë grujë Gjermonka dhe që ju pësket gruja? Ko, nashta, po... S'këm njëftu halo. S'këm njëftu halo. Të regam të më thonë një shekon gjenë e me morë një qik pi Kosovës mja bo letrat dhe me... Po që ata se di. Aja, kështë bo letrat. Aja, mja bo letrat që ata nuk e di se... Nashta se ka për e me, me mu, se vich për letra. Apo edhe me mur letrat ta na mu do. Po me di që onë sigurt e kesha pru. Po... Po thu që kopi atyre që dojnë vich për letra. Ko? Po keni në e rasta? Po. Edhe funde galonat filonin, no? E galonat filonin. Për shumë nësa jo të kjo shlion të ty, qëka i kështë e buti? Kur gjo së kënë se së një kështë e bon. Se... Te ka farë letra, s'ki qëka mo? Ja, s'ka mo. Se... Ajtja jo jetën e mirë, unë e jetën e mirë. Se... Për shumë ta unë... Ma mirë e kam një njëtë Gjermanis, që o shqiptar. A duha, atje me marë me letra gati, kej? Po. Se që atë jam sigur që dashuri jo. E këtu, nështë e dashuri për letra jo. Për shumë ta unë... Po, po, edhe qëtira. Edhe qëtira? Edhe qëtira. A ki posa në e famën të Kosovës, të që ka e duaj në Kosovë? Jo. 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 A vishë atje... Allah, aty s'kom posë se... Alo, i rije e bejam për famën. Për sa ta njëherë. I rije me dhe e kështë për famën. I rije që... Pa, ja, beja. Kallëzëm, pëse po thu që qëtira këtu të Kosovës? Se... Kështë e dosh me ditë që janë Gjermanijës, e kanë print alo pak ma... Pak qysh më thonë? Pak ma... Modernizum? Po. Okay. E këtu janë katunit,
Bo, bo halok që i lup, a më di. Që po gojle më rejo, që më bo jashtë. Ajo nërmalo. Unë e sot des me po shumë një ferm të amën me lup. Po, ajo mirë, ajo mirë, po tana ato janë pak ma. Që t'jë portë të vojo, po, ato janë tana pak ma. Po që ajo është e shpis, që dhe me t'i bu pun të shpis. Po që ajo e shpis, unë. Po në morje që dhe në asë bëk me t'bu. Po ja, ja, se që t'i del problem me babën, nuk del problem me. Që kime që u jetë me qikët vetje me babë. Po, që të mirë e ki. Po apet, apet, abdin janë pak matë. Që me fërë. A të më thonë t'i spasë që më posë asë tradita, më këmë tradita të tamon shqiptarëve. Së gjithë që ashtu zdu bashkë me tradita. Se pak matë. A ke qef me që i këntem, më që ka dush me ta. Ja. Qysh ashtë të jo, këtë jo, qysh pra. Po kështë pak matë qelë, da vëdhin që po thamë pak matë. Se janë do të marru shumë do të qështu, mua së më pëlqena jo. Se ka marakune me po hajgare, kështu. A bëdi me femën, femën, që ta ishtë, që të mosh? Pa më du, ti sash me buhaj gore me vjehrat toni, që t'kish buhaj. Aj, më gjithë, si që akom o në aty pari, si që akom o këtu. Që vla shkë duhera, respekt, Allah t'kuft, dhe mi që t'akuva, për t'mirë, kale sa ma mirë. Respekt. Tregom, a koha tje për shambull shqiptarë që i kanë grut gjemon ka dhe që ju pesket gruja? Koha nashta, po, s'këm njëftu halo. S'këm njëftu halo. Tregom, të më thoni, shekon që ne me mor një qik piko suvës, mja bo letrat, dhe me... Po, që ata se di. A e kështë bo letrat? A e mja bo letrat, që ata nuk e di se... Nashta se ka për e me, me mu, se vich për letra. A po dhe me mur letrat ta na mu do. Po, me di që onë sigurt e kesha pru. Po, po thu që kopja të une që dojnë vich për letra. Ko? Po keni në e rasta? Po. A dhe funde e kalon atë filonin, no? E kalon atë filonin. Për shumë nësa jo të kjo shlion ty, qëka i kështë bu ti? Kur gjo së kënë se së një kështë bu. Se... Te ka farë letra, s'ki qka mo? Ja, s'ka mo. Se... Ajtja jo jetën e mirë, unë e jetën e mirë. Se... Për shumë ta unë... Ma mirë e kam një njëtë Gjermanis, që o shqiptar. A jam... tje me marë me letra gati, kej? Po. Se që atë jam sigur që dashuri jo. E këtu, nështë e dashuri për letra jo. Për shumë ta unë... Ti po, të që shumë këtë thamë në Kosovë. Po, po, edhe qëtira. Edhe qëtira. A ki posa në FM-un të Kosovës, të që ka e duaj në Kosovë? Ju. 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 A vishë atje... Allah, aty s'kom posë... Alo, i rije e bejam për FM-un. Për sa ta njerë. I rije me dhe kështë për FM-un. I rije që... Pa, ja, beja. Kallëzëm, pëse po thu që qëtira këtu të Kosovës? Se... Që dosh me ditë që janë Gjermanijës, e kanë print alo pak ma... Pak qysh më thonë? Pak ma... Modernizum? Po. E këtu janë katunit, bo bahalok që i lup, a vëdi. Që po gojle më rejo, që më bo jashtë. Ajo nërmalo, po... Unë e sot des me posë shumë një ferm të amën me lup. Po, ajo mirë, ajo mirë, po tana ato janë pak ma... Që t'jë portë të vojo, dëst. Po, po, po ato janë tana pak matë. Po që ajo është e shpis, që dhe me t'i bu pun të shpis. Po që ajo e shpis, unë. Po në morje që dhe në asë bëk me t'bu. Po ja, ja, se që t'i del problem me babën, nuk del problem me... Po, që të mirë e ki. Po, apet, apet, abdin janë pak matë. Që me fërë. A të më thonë t'i spasë që më posë asë tradita, më këmë tradita të tamon shqiptarëve. Së gjithë që ashtu zdu bashkë me tradita. Se, pak ma... A ke qef me që i këntem, më që ka dush me ta. Ja. Qysh ashtë të jo, këtë jo, qysh pra. Po, kështë pak matë qelë, da vëdhin që po thamë pak ma... Se janë do të marru shumë do të qështu, mua së më pëlqena jo. Se, ka marakune me po hajgare, kështu, a bëdim me femën, femën, që ta ishtë, që të mosh? Pa më du, ti sash me buhaj gore me vjehrat toni, që të kish buhaj. Aj, më gjithë, si që akom o në aty pari, si që akom o këtu. Që vla shkë duhera, respekt, Allah t'kuft, dhe mi që t'akuva, për të mirë, kale sa ma mirë.